Çfarë bëni këngëhit për Erandën? Ta këndosh, domethënë të bëhet kënga në vitin 2000 dhe ta këndosh përsëri në 2019 dhe të ta këndojnë ata që nuk kishin lindur akoma, për mua ajo është suksesi. Kjo është e padiskutueshme. Është momenti, është rastësia, është nuk mund ta, ndoshta edhe momenti është. Mbase fat. Ndoshta edhe fat është, sepse në ato periudhë ndoshta nuk ka qenë këto prurje të mëdha në muzikë. Dhe në basa ato këngë binin me njëherë në sy, nuk ka pasur ndoshta kaq shumë prurje si që ka në kote sotme.